Sunt deti të gjithë dhe mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Aurela, për të gjithë ju që nuk më njini dhe për të gjithë ju që jeni gjithmonë aty duke më parë, mirë se u rikthyet në këtë video të re. Besoj e keni parë edhe nga titulli që sot do të ikim në Greqi, pra sot do të shpërngulemi. Sot është data 11 qershor edhe sot do të ikim. Si që shikoni, outfit im është shumë i thjeshtë, është kjo bluza këtu, këto edhe një gjaket, sepse është mëngjes, është shpejt do me tënë, edhe është pak ftoht. Tani do t'ju tregoj se çka kemi bërë gati për të marrë, edhe le të nisemi. Marrë këto çantat këtu, a këtu të dyja se kemi mbyllur akoma, këto të katërta, edhe gjatë gjithë kësaj kohe kemi çuar edhe gjëra të tjera atje. Kemi marrë edhe këtë çantë që kemi mbushur full. Shumë çanta më falë, besoj e patë. Dhe një po vemi. Dukem që jam për gjumë, shumë që se zën gjumë gjatë gjithë rrugës, se unë vita shpejtë. Hello njerëz, si të shikoni, po të regoj do lapin, sepse po reguloj dhe po sistemoj të gjitha këto robat. Kam njërë që më ka zën lemza, nuk e di se kush më mban në gojnë, do është të shoqet, edhe nuk po filmoj dot. Si të shikoni, kemi shtruar bukën të ham, bërëm punën të dhe tani do amë. Kemi vë në përdorim këto, ju shumë kini parë që na filimi, kini parë që kemi marë këto në Jumbo, kjo është dreka. Hello njerës, si që shikoni jam veshur edhe do dalë me disa shoqet e mia. Kam veshur këtë bluzin që kisha dhe rrugës, këto tutat edhe atletet. Kjo është outfiti, le të dalim. Outfiti Gabrielit është kjo bluza, tutat edhe atletet. Këto e. Përse shumë e te. Backup. Să pui tot viața ce ăștia cine trivie. Përshëndetje, si që shikoni, kam një qese në dorë. Nuk duhet të kishim një, po duhet të kishim shumë qese, sepse kemi një haul. Me blerje, ushime, detergentës, emerald, emerald. Tani, unë i kisha futur në përvëndë, i kisha futur mami, se unë i kam me një shëqen time të bershka, sepse morja një fustan edhe kam qef të amare dhe unë atë fustanin, ishte shumë i bukur. Tani, do vazhdoj me
Hollin. Kjo është një ditë pas xhirimeve që kam lënë. Besoj se më kuptuat, jam pak lëmsh. Tani t'ju tregoj te kjo. Ktu kemi marrë një çantë që të bëjmë blerje dhe mos marrim çese gjithmonë sweet home. E kishte marrë mami, domethënë. Edhe lirë të nisim nga kjo çantë sepse ishte më e bukur. Ktu mami ka marrë disa më duket po, këto janë kofsha pulle. Dhe i kishte marrë mami se mund të kuqe, mund t'i bëjmë gjel, e të tjera, e të tjera. Tu ka marrë ta shikoj edhe këtu më duket kofsha pulle. Këtu krahje pulle. Krahje. Edhe tjetër tu ka marrë një çokoladë për mua, kishte marrë dhe për Gabrielin, po Gabrieli kishte vrë kur unë kisha dalë. Kjo është me lule shtrydhën, ndërsa Gabrielia kishte marrë me çokoladë. Okej. Këtu ka marrë spec pluhur djegs, nëse e kuptua. Është spec djegs, po është pluhur. Tjetër, ka marrë grur, për të bërë ashure, sepse u vdes, vdes për ashure, dhe për sultjaç, po më shumë sultjaç, nuk e di si e quani, por më shumë për ashure, është më mirë. Okej. Kemi marr gjalp nga ky soft. Kalon në Shqipëri. Tjetër kemi marr kështu janë dy spina të vogla që ka per kështu gjërash, erza, mësa, jam bustina të vogla, bëse ka. Tjetër, ka marrë fryrës për kekun, ka marrë tre, ose baking powder, nuk e di si quani. Tjetër, ka marrë kështu super pako me makarona, është kësa e madhe është. Është numri 6-ta për një që jini në dilem. Tjetër ka marr nuk e di pse që ka hapur ua nëse është hapur sapun i duarve qofse është ashtu është hapur sapun i duarve s'ka gjithë vërdë me olli piperi në silë diçka të shiduar ta fikim e ta hapim pak më vonë. Ja ku ishte bërë pis, ishte jo i lacë duash, i lacë e nësh, po është si duash. Është kjo i lacë këtu, që në ka me rush, vazhdojmë. I lacë për të kalui me rush, i lacë e nësh, vazhdojmë. Këtu, ka marrë dy sfungjere e nësh, që ko, me lullë, se kisha parë asë njerë. Dy sfungjere e nësh, ka marrë frape, këtu në Greqi mbahet për frape, vëndi. Edhe domate për gjellë nuk e dhe janë. Ose më duke në mua, domate. Vazhdojmë, shiko. Këtë do i tregoj në fund. Se ka marrë dhe dy blerje, mami. Mbyllë pak dherën dhe lutem, se më gjellët zurëm. Tjetër, mami i ka përdorur. Se s'kishim tu arome dhe ilaqe, sa herë di në shpi, besoj ka përdorur, sepse duket, kishte marrë i aromë robash, këtë këtu, më duket është me frit. Ka një aromë fantastike, po këtë emin e arroba të kësaj. Tjetër, ja, i ka ikur kjo. Kam bërë lëmsh këtu. Një shampo për trupin, është shower gel, është gel, edhe është me boronic. Me boronic të kuqe, i tregova të gjithë ato. Po, i tregova së një gjerë nësh. Të tjarët mamit. Okej, këtu është shampo për trup, me boronic të kuqe. Vazdojmë tjetër, acit. Nuk e di acid, po. Tjetër klor, të janë detergent. Tjetër
shampoo soft për kokën. Sois, më falë. Është kjo këtu, do e provojmë si është. Tu në Janin kaloj shumë avionës sepse ka arkuar të më duket, nuk e di, edhe një sapo po kalon, tani e gjeti. Një diksan, ilaç për roba, edhe mbaroj dhe qeska number 2. Vazdoj me tjetrën të këtu. Këtu kam një anit me portokal, një liter, sa erë të mirë më mbajnë duar nga kjo shampo. Ok, vazhdoj me tjetërën. Është shumësht, më duke se kërë dhe kjo është hapër, po jo. Shumësht, nuk e di pse janë bërë shumë. Salc, domate, edhe kjo është hapur, është kos, më duke është kos, ose salc. Më duke të salc. Nejse, vazhdojmë. Barojt me qeska number 3, e vazhdojmë tek kjo e fundit. Dë frate? Jo, këto e kemi pasur. Fale, ka futuru. Gabimërisht. Tjetër kemi marrë mjell, se mami do bëj kek. Mjell tjetër. Ka marrë krip, kripa kush me këtë qeskën. Nuk është kaq estetik, po hajtë më. Fjerza. Tjetër makarona, edhe pizza për të pirë, që ka për mami se ka pirë prape. Ky ishte holi, por të tregoj edhe ato dy rroba që ka bler mami. Ka bler një këmish dhe një palë streqe. Dhe sekundë dhe që këti marë pak streqet. Masi pak. Okej. Okay. Nisim nga streqet duke që se i ka pa tani. T'ju shpjegoj pak, është këtu, ishte më sak, ku vajti mami, vajti me një shoqe, gjeti një dyqan i cili mbledh rrobat e HM-s, Zarës edhe këto firma, Zara, HM, Bershka e këto tjera, edhe i seleksionon edhe i vajnë atje ato që nuk shiten. Edhe këto streqet i kishte marrë mami për veten e saj normal. Ishin shumë mirë, po nuk e di se sa. Edhe kishte marrë edhe këtë këmishën. Kjo këmisha është shumë in e momentit, është shumë në mod. Të qua një dhe ca. Në mod, edhe vazhdojmë me këtë. Kjo e ka marrë ekstra large, e ka marrë të madhe, sepse edhe është pak e shëndosh, por edhe është e mbulon, është e gjerë, është e rehatshme, si mund ta shpjegoj. Këto ishin edhe dy rroba, ky ishte holi, tani do bëj edhe mbylljen, sepse kam filmuar mbase mirë, edhe do hap pikërisht tani një vlog tjetër që të kem. Tani do bëj vlog të gjata, sepse kam qa të regoj, ndërsa atje Shqipëri nuk është e kisha në një gjë qa të regoja, në qa të dalë, blej, edhe kam qa të regoj, do bëj dhe vlog më të gjata dhe do më shikoni më shumë. Madje, kam menduar që të bëj vlog, më sakt video, të hedh video një herë në 4 ditë. Sepse une kam pasur që hidhja një herë në 5 ditë, tani do e bëj një herë në 4 ditë. Për ju shokini shumë qejf të më shikoni, dhe va bëj një herë në 4 ditë video. Shumë faleminderit që më ndoqët që deri në fund të këtij vlogu, në qoftë se më keni ndjekur, dërgoni një zemër të bardhë që ta kuptoj që më keni parë deri në fund, deri në këtë pikë, edhe si gjithmonë bëni një subscribe, like dhe share sepse kjo gjë më motivon dhe më ndihmon shumë. Ju kam stërë thënë ju që jeni të vjetër, jeni lodhur nga kjo gjë, por ka edhe të rinj këtu që duhet ta bëjnë këtë gjë.
like, subscribe, share, și jemi në videon e radhës. Ju du!